الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. Të ndëruar shumë herë shumë të mejtë e kanal në një video short, pra video të shkurt që e kam reagu ndaj ati personit i cili tha haram është me ju qit feme dhe perime këtyre kafshve. Në realitet nuk është që ka pasit keq nëse shikojmë në një rrugic ose në një kahjet e ngusht. Mirë po, me folë për halalën edhe për haramin ka përgjithsi vërtet shumë për shkak se ti po folë në emër të Allahut, pra Allahu e ka po haram ose e ka lënë halal. Kështu që duhet të më folë pak ma normal kjo çështje i takon vetëm dietarëve. Pse dietarëve? Për shkak se ata bazohen në bazë. Baza ku është në ajete kuranore edhe në hadithet për pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Kështu që nuk në takon në gjallarëve, mirë po. Edhe o gjallarët nuk jenë që s'dinë kur gjo, nuk jenë që nuk mujnë me folë diçka rrëf kësaj, pëse. Dhe se me ju qitë kafshve, me ju qitë këto temët dhe berimet, me ju gjua ashtu që shë gjujtë ajnën në video, atëherë, disa komente erdhen se, jo, haram është për të nëse njërës tjerë s'ka në pokë me hangë, s'ka në pokë për të ngrenë edhe pas taj i haram. Po, është normal që nëse ne i ushqejmë kafshë në pokë, i mbojmë të shumë të që mbojmë qenin me mishë, nga mishë atë më të shtrejtë, në mbojmë qenin në shpe ose macën, edhe këmëshimi ti s'ka pokë me hangë, kjo është normal, si jo haram, po është që vërtet haram i madhë, gjunah i madhë. Mirë po, kër pëmet edhe përimet fillojnë me uprish, edhe ti nuk mund është me jaqu po e zonë, sa ajo video nuk e di ku ka qenë, mirë po e zonë nga Tirana, deri në një fshat të Durrësit po e zonë, ose nga Prishtina në një fshat të Mlipjar, nuk mund është me jaqu po e të mërri këto ushqime të gjejnë një të vafër. Ose t'i kushta njerës tjerë s'ka në Somali ma unë dhe poke na një qitë kafrë normal t'ha që është haram. Po t'i s'mund ishme jaqu një mol, një frot, një banan, një diçka, një pem, një perime, s'mund ishme jaqu atje. Dhe pastaj nëse s'mund me jaqu ti me derda veç për shkak sa i s'ka poke ti t'ha shme gju pasht. Jo, ti t'hët me jadon kafshës që mos me shku katë, mos me uprish fruti ose pema, pa më përgasur se qka është. Kandaj, nuk është haram. Nuk është haram me i athon të i, ato kur hamë bëk e bimë trohat në tokë, hamë bëk pijatat ato të lashat që ka pohën në basë ushqimit, nuk është haram të i me jaqit pullave, nuk është nëse ka pullën e obat, sështë haram. Edhe buken, buk për i qëtë, trohat e ushqimit, pra mi ato troshat e ushqimit. Voglat që pinë në tokë, hanë dikush hanë bokë edhe pinë ato në tokë. Ato i të banë edhe ja që t'iku, edhe pëse sunet është me i hangër se nëse janë në një vend të pastër. Mirë po, nëse janë në tokë i tjera, t'i dohet me ja qitë atyre. Kandaj, nuk është letë me folë për halalin edhe për haramin, për këtë arsye. I vetëmi Allahu është ai cili vendosë a është haram apo halal. Mirë po, për disë deri sa nuk ka diçka të tekstualisht në Kur'an, atëherë dhëtë më bazu në hadithet e pejgamberit Allah sallallahu alaihi wasallam. Nëse jo ku, atëherë vetëmit që mund të shqyrtojnë mirë janë djetarë. Ata djetarë ja u tregojnë hoxalarëve, ja u gjallarë ku të vitë në përgjësi. Shpresoj që e kemi kuptu dhe Allah në mundësot me kuptu në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të saktë, fene Allahot. Me i kuptu edhe vlesnin kër ka bojnë, s'ka problem, me i kuptu pra në përgjësi në anë tjetërin, që t'jemi më të bashkohën edhe më të dashën mes një anë tjetër. Kështu që Allah në mundësoft halalin dhe në mundësoft me pa haramin si haram, që të largohemi nga haramin dhe në mundësoft me pa të mirën si të mirë që të pasojmë të mirën. Kështu që Allah në përmirësoft në përgjësi për të gjitha, vetëm dhe vetëm që t'jemi në rrugë të vërtet, në rrugën e Allah të zëvëgjerë.